pastaj me shtëpi të kryeministri, u provoku dhe u sprovu me një sabër tjetër. Bashortja e kryeministrit ju vomrapa që ta çnderon këtë djalë të ri, t'ia prish moralin, ai duroi, Jusufi duroi. Pastaj, pse boni këtë durim, u hudh në burg. Edhe burgu është i rënd, e tashti. Cila ishtë me e rënd për Jusufin? Hudhja në bunar? Burgosja? Ha? Apo durimi ti që të mos e prish moralin? Cila ishte me zorshme dhe cila është me vlefshme? Pra durimi ti që rujti moralin është me vlefshme. Pse? Se këtë e boni me vetdije, e boni me zgjedhje, se kish alternativ që ta prish moralin. Po ki nguli kam në moral, pra ndaj ki loj sabri është shumë i vlefshëm të Allahu Gjellar. Në burk është rond, në burk është rond, po dashti zdashti e hudhën në burk. Në bunar është rond, dashti zdashti e hudhën në bunar. Po provokimi i grua se kryeministrit kishtë alternativ. Pra aj sprovim që ka alternativ tjetër, ajta Allahu dhul gjelal është maj dashur dhe është e maj vlefshëm. Pra vleza, durimi është drita e shpirtit, durimi është drita e zemrës, durimi është shpëtimin dunjo dhe nahiret. Mirë po, sa durojnë muslimant? Allahu dhul gjelal që ka thëmë? Wala te naze'u, fe tefshelu, wa te dhebe rihukum, wasbiru. Që gjo, mos nga të rohni me zvetë, se do psohni, dhe ju humbë burnia, o muslimon, mos u zihni me zveti, mos e humbë një kohën të uzonë me zveti. E di pse? Se kure humbë një kohën të uzonë me zveti, nëhere para i pari gabim që humbë një kohën, pastaj shkaktohet hidrim, pastaj shkaktohet ndarje, kur shkaktohet ndarje, shkaktohet dopsia, dopsoheni, ta një armiku shfridzon rastin, dhe ju e humbë një burnin, e përmes me ndodhë, të qka duhet? Was biru, pra duroni. Duro fjallën e vllautën, mos e bën shumë të madhe, bën e kurse se ke ndëgju, merë parasysh si kurse ka gabu. Arsyetohet, qka tha Allahu dhul gjelal me hadithi ku si tha, unë jam me ata të cilët kur sprovohen, e mbulojnë, dhe kush jam mbulon vllaut vetë një mbare, unë jam mbulojnë një mbare për mbareve të ahiretit, që do në të thotë, mbuloja vllautën, fjallën e keqe, tentimin e keqe, sieljen e keqe, mbuloja, se me ato ke pas do njëherë muhabet, me ato shpresohet të kesh do njëherë muhabet. Ne kështu e kemi, kur hidhrohemi edhe me njëherë themi, jamo, me këtë më uprish, më usos puna, u kri. Subhanallah, a harrohen gjitha të të mira që kemi pas me zvete? A harrohen gjitha të të mira që mund t'i kemi nesër me zvete? Për një punë e prishim, pra e kemi pru me këtë dhe ta përfundojmë, kemi pru një shembol me cilin? Me atë burin dhe bashkëshorten, me burin dhe bashkëshorten e ti, pra një alim prej ulemave, kur ai u pat hidhru me bashkëshorten e vetë, i thoshin njerëzit, pse nuk ndahesh? Pse nuk ndahesh presa? Ndaju, tala, lëshohe, a di shka tha? Jo, do të duroj unë, se Allahum ka dhonë sabër dhe durim. Do të mba dhe do bëj sabër, se kam frikë, si ta lëshoj unë, martohet me dikon tjetër, ai s'ka sabër, e pastaj bëhet helaq. Zoti mum ka sprovu, do të duroj për hir të Allahut. Shikjo, kjo mos ta dëmto, duke mendu se, nëse lëshon, ajo martohet me dikon tjetër, ki bëhet shkaktar, i bën dëm asaj, ati tjetër. Pastaj, e pyetën njonin, thanë, kemi ndëgju se po do me elon gruan. Kemi ndëgju se po do me elon gruan. Tha, pse? I thanë, pse po do me elon? Tha, unë nuk i zbuloj sekretet e familjes time. Unë nuk i zbuloj sekretet e familjes time. Pastaj mbas disa ditve e boni talak, e lëshoj. Kur murën veshte i thanë, pse e lëshove? Tash më nuk është greja jote, kallzo. E dini çka tha? Pa jo, më nuk është greja ime, mbarun të foli për gratë e huja. Subhanallah. Sa ishte një qahi ati, tha është një qahi im, një qka doni? Subhanallah. Thanëve në të rego, pse po e le? Tha unë të regoj sekretin e një qahi tim, a jenin mend ju? Sa herë ndodhet në mesin tonë, që prishet muhabetin mes dy bashkëshortëve, po hala të qenë me një shtëpi, hala të qenë me një sofër, fjalët biftonet rafa. Ato jënë kështu, familje prishet, ajo është kështu, ajo është ashtu. Qka tha ki vlaj musliman? E di qka tha? E di një qka tha? Qka tha? Tha, është nikahi im, sekretet e nikahit tim nuk i qesë në mejdan. Ke kujdes, durim. Pastaj kure lëshoj, i than, e tash, tash në të rego. Tha, subhanallah, për qka të folim për gruan e huj, e kam lëshu, sa është e imja, pse ta marrë në përgoj? Durim,
Kështu përmbajtje, kësa i thonë përmbajtje. Pra vëllezër të dashur, një njeri e kishë shpinë rreth rrugës, këtë e dini, e kishë shpinë rreth udës, kishte një rrush, kishte një rrush, në vlin, kalon të një fukara. Saher që kalon të i fukaraja, të shkon në pun, ki këpuste një kalavesh dhe ja jepte. Një dit, bashkëshorti e ti i shkon prejt urtave, prejt mirave, gjumete, kishton e diçka, kjo është në rregull. Pa bon një dit të ndalish, e t'ja qesim edhe një kafshat buk, e t'a shoqërojsh, e t'ja bësh një sajgi për hirë të Allahu Gjera, Allahu inshallah nash përblen, tha në rregull, edhe ki urti mi në rregull, e ndali një dit, e ndali në shtëpi, mori një kafshat buk, e nxori, rrushin për para dhe fillon të hajnë. Filloj fukaraja të han, ki po e pret ato, ai tu hongër, ju në donë shkojnë pun, fillon të han, dikur ki tha ta shëqëroj, edhe mor një kokë rush. Kur është i ningoj, i shkon shumë i thakt. Kur është i ningoj, së nduroj. A aje hante normal, hante rushin normal, zbonte kur gjo, nuk reagonte. Ki kur e pas e i thart, tha o vlaj dashën, po të pas ka marrë në qavbe, po ki rush pas ka qenë shumë i thart, si e hanti, tha, si e për ty, u bëskesh fukaraja, tha, edhi shka. Sa dit unë kam hongër rush të ombël prej teje. Sa dit, e di prej kur ke fillu të mapish rush, kret kanë qenë të ombël. Për fatë sot kanë dodh i tharat. E që këtë thartin dhe të haj për hirë që atin e të ombëlive. Dhe e përbi, anis është i tharat. A nuk banë me thonë, vëllat, për hyqëve, për paska qenë i tharat. Jo, e di pse, mbare për atin e të ombëlive. Tërp. Pra, njeri ju, kur me dikent, pak nga të rohet duhet këtë durim, duhet t'i kujtoj të mirat e jo të këqia. Pra, kur të bim në konflikt, Zotin në arrujt, që duhet me thonë? Po kada be, këtu kemi pas në muhabet, po sa herë mor kemi hongër bashkë, po sa herë mi përshëndet, sa herë mi përqafu, sa herë mi falë zbashku, sa herë kemi bot dertin e dinit zbashku, a bën mu nga të ru? Jo, gjitha të tëmbla nuk bën me i hudh posht për një tharë, gjitha të tëmbla nuk bën me i hudh posht për disa tëmbla, për hirtë atin e tomlave që dhe të vinë mrapa. A ditë e hongër të thartin, po pas taj hongër dhe mo të ambël. Po ti kishton, po pas ka qeni thartë mëra, a që si nderin bar mua, hej kande, me siguri aj mo që të hesi kishton. Bilish bo pishman edhe për atë që ka kalu, që i kishto është natyra njëriut. Pra nëse donë të kalush ambël në jetën tënde, dhe të kesh durim. Pse? Se durimi është krijet e punës dhe ata që durojnë shpëtojnë, ata që durojnë fitojnë në çdo aspekt. Ndashnë të jetë durimin dhe fatkeqësive, ndashnë të jetë kundra harameve, ndashnë të jetë në përballim me farzet, ndashnë të jetë në mënyrë që ke zgjedhje ose nuk ke zgjedhje, muslimani duhet të jetë durimtar dhe vula dhe dhurata dhe miqdi Allahu dhul xhelal është wa bashiri sabirin, e po miqdi durimtarve, wallahu yuhibbu sabirin, Allahu i don durimtarët. Inna Allahe me as-sabirin, Allahu është në krahun e durimtarë, është në anën e durimtarë. Gjithmonë Allahu është në palën atyre që durojmë. Pra lusim Allahun dhul xhelal. Për çdo rast që na bjen ndonjë telash, ndonjë fatkeqësi, ndonjë sprov, lusim Allahun dhul xhelal të jemi të armatosur me bindje dhe me durim të zgjedhur, me durim të mirë dhe inshallah Allahu me çdo të mirë na shpërblen në dunjë dhe në ahiret. Lusim Allahun dhul xhelal në këto net të mëdha, në këto net të fundit të muajit të Ramazanit. Allahu, ato që i ka sprovu me dhe një telashe, ti shpërblen me Xhennetul Firdaus. Ato të cilët kanë për cilë e vlad duke tjenë ato gjallë, Allahu dhul xhelal për hir të durimit ti bashkon në Xhennetul Firdaus. Lusim Allahu dhul xhelal, ato që dikush i sprovon, ato të durojnë dhe për hir të durimit Xhennetin ta fitojnë. Lusim Allahu dhul xhelal, rinin tonë në Islam ta udhëzonë. Plejve ton të jepjet të lumëtur dhe shëndet të plot, të varfërit ton Allahum të pasuron, të sëmurit ton të sharon, të burgosurit ton të liron, gjunahet ton afe makfiret të najbon, nga azapi gjehnemit të nashpëton, Xhennetul Firdausin nasip të najbon. Amin. E kulu kauli hadha ve stakfirullahe li velekum, subhana rabbika rabbil izzeti amma jesifun, ve selamun alel murselin, ve selametun alel mu'minin, ve alhamdulillahi rabbil alemin, el fatiha. من يرى مت البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل يا من يرى ويرى مناط عروقها في نحرها